Kolegu ynë, Ermal Qorri, po ndjek nga afër vizitën e kreut të qeverisë shqiptare Edi Rama, i cili ndalesën në turin e tij ballkanike kanë këto momente në Bosnjë-Hercegovinë. Përshëndetje Ermal, ka mbritur besoj kryeministri, është në takim me homologën e tij? Të përshëndes Nasër Evan Ertil, po në fakt vetëm pak sekonda më parë, kryeministri Rama sapo ka mbërritur pikërisht në Bosnjë-Hercegovinë, ka një takim i cili po zhvillohet në këto momente me kryetaren e Këshillit të Ministrave, bëhet fjalë pikërisht për zonjën Borjana Kristo, e cila padyshim ky takim do të shoqërohet më pas edhe me një takim të përbashkët ndërmjet dy delegacioneve. Përkatëse, kujtojmë që kryeministri Rama ka ditën e dytë të turit që ka nisur në Ballkan Perëndimor pikërisht në këtë aspekt çështjes së procesit të Berlinit që pritet mbanë dëtor në Shqipëri, ndërsa rrethor e qartë. Ndërkohë në aeroport është pritur nga Mosgaboj, nga ministri i jashtëm i Bosnjë-Hercegovinës. Punët jashtme të Bosnjës, ndërsa në moment që jemi duke folur pritet që të ketë edhe prap është duke zhvilluar takim, pas takimit pritet që të ketë edhe një komunikim të përbashkët për shtypje, një konferencë të mjë dy liderve. Do të theksoja në ditë gjithashtu që pas këtij takimi më njëherë kryeministri Rama së bashku me delegacionin pritet të niset rreth në drejt malit të zi, aty ku do të ketë një komunikim me homologun e tij Dritan Abazovic. Sigurisht kjo do të jetë padyshim edhe një mundësi për të zhvilluar një konferencë të përbashkët për shtypje, është parashikuar rreth orës pra rreth orës 15:40 minuta konferenca për shtypje pas takimeve që do të organizohen, ndërsa finalizimi i tyre do të jetë në Serbi me Aleksandar Vučić, presidentin e Serbisë, sigurisht për të folur mbi çështjen e procesit të Berlinit, por gjithashtu edhe për të ardhmen e Open Balkan. Kujtojmë që në gjatë ditës së djeshme kryeministri Rama ka zhvilluar dy takime në dy shtete të ndryshme, në ditën e parë të turit, konkretisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut me Kovačevskin dhe në Prishtin, pra në Kosovë, është pritur nga presidentja Vjosa Osmani, më pas në kryetari i parlamentit Lau Konjufsa. Fokusi i këtij takimi, i këtij turi që qeveria shqiptare me në krye Edi Rama po zhvillon, ka të bëjë me organizimin dhe le të themi qasje sa më konkrete për procesin e Berlinit që do të marrë në muajin tetor në Shqipëri, por edhe armia e Ballkanit përndimon në raport me nismën Open Balkan, një bashkëpunim në raport me investime në infrastrukturë, po gjithçka tjetër që ka të bëjë me marrëdhëniet bilaterale me vendeve, zhvillimin e mëtejshëm ekonomik, por sigurisht edhe çka është më rëndësishme paqja në Ballkan, gjë për të cilën kryeministri Rama ka bërë gjatë së djeshme komunikime të le themi minutazh të gjatë në Prishtinë me presidentin Osmani, por në këtë takim ka qenë i pranishëm edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, pikërisht u ka zhvilluar një takim me kryeministrin Rama. Nuk ka pasur një takim kokë me kryeministrin Kurti, pavarësisht thirrjes së bërë disa herë nga ana e kreut të qeverisë shqiptare. Me sa duket, ky takim u finalizua vetëm me dy përfaqësues të tjerë të politikës. Gjithçka pritet të përfundoj gjatë orëve të vona të mbrëmjes së ditës së sotme në Serbi, ku në përfundim të gjithë takimeve dhe prononcimeve kryeministri Edi Rama do të ketë edhe një darkune me presidentin Aleksandar Vučić. Mirë, faleminderit Ermal. Do të jemi sërish me ju edhe më vonë dhe më pas edhe në Podgoricë, pas dite po në mbrëmje në Beograd. Ishim me kolegun Ermal Qorri, i cili po ndjek nga afër edhe turin ballkanik të kreut qeverisë shqiptare që nisi pikërisht dje nga Maqedonia e Veriut dhe më pas në Kosovë.